Për pak sa nuk pati përleshje fizike mes Gruevski dhe Gjaferit në kuvend me 14 mars, kur u votua ligji për përdorimin e gjuhëve. Gruevski ja derdhi ujin krye parlamentarit dhe pastaj ja zuri edhe rrugën për në dalje. Debati mes tyre tani është vendosur në media dhe rrjetet sociale. Për rastin e 14 marsit, Gjaferi u pyet nga një gazetar derisa po qëndronte në Serbi, ndërsa kryetari kuvendit tha se nuk ka asgjë personale me të, por tha se Gruevski është në krizë psikologjike si pasoje proceseve gjyqësore që zhvillohen ndaj tij. Pa to e odraz krize psihološke u smislu ono u kojem stanju se nalazi momentalno, znači ako se ima u vidu da sijaset krivičnih dela i postupaka se vode protiv njega i imajući u vidu da je odstupio funkciju predsjednika partije drugoj ličnosti na vanrednom kongresu i smatram to je, da je to lični odraz krize u datom momentu da se nije mogao kontrolirati. Për këtë Gruevski reagoi përmes një postimi në Facebook, përmes të cilit thotë se nuk është hidhëruar nga deklarata e Gjaferit, pasi që sipas tij, krye parlamentari nuk është për t'ju hidhëruar. Lexoj se Talati kishte deklaruar se kam qenë në krizë psikologjike. Duke e njohur çdo herë kur ndonjë ditë nuk ka mjaftueshëm të dezinfektohet, bie në krizë të maturisë dhe kështu sillet. Nuk i hidhërohem, nuk është për t'ju hidhëruar. Ndryshe, Gruevski nuk është faqur para mediave që nga dita kur gjykata e shpalli akt vendimin për rastin Titanic, në të cilin u dënua me 2 vjet burg.